Atë unë ju falenderoj krejtëve për pjesëmarrjen, shpresoj sportet që jeni mirë. Nëse dikush ka probleme me kyçin, se ende shumica po besoj edhe pjesa tjetër nuk janë kyç, po me kalimin e kohës i fos edhe ata në meeting. Unë kom bisedu pak a shumë e isin, kena komuniku për shkak që edhe nga ka lidh, në ashtë edhe pjesëmarrja në do aktivitete, nga ka lidh edhe pak fakultete e kështë më rrallë. Atë e na im të vazhdu e huna, nëse diko dikush me pyt para prakisht, pyt një tash puna që edhe më smender prej e risin vajtë. Kështu jo, une, sa për që më ndërpleni, mu më sonini asë njerë kërë. Odin jemi tu bashkë bisedu, nuk jemi këtu në farë prezentimi ku unë jam qimësus edhe asë përheqë që në jemi këtu meq, jemi shok edhe për shruzoj rrasën me falenderu edhe me gjerin. Ideja ke shumë e mirë, më përqej shumë. Kur të bashkë gati me prezentu diçka, tash tu hërim tu, mësën edhe vetë edhe njëri mas mirë mësën kur të prezentën për të dikën diçka. Kur ti e merë një temë edhe kemi dalë para dikuj me shprejt, kur të qoftë. Ajo se ajo, ti e merë seriosisht edhe janis mëson treja, gjona treja, mëson dojtësene që nuk i ke ditë edhe vetë, që edhe mund ka një mund kjo. Pra kështë për e fillojnë bardë të u prezentu me emrin bi emrin, jem Eresi Ashari, jem prej Gjiranit, kom li në Gjiran, kom shpin në Gjiran, banej në Fush Kosovë në Banes me mosrat e mija. Jem prezentimin e parë që kam qenf me ba, është që kam qenf polis 5 vjetë në policinë e Kosovës. 19 vjetë i këmë pasë kërëm pranu edhe këmë ofru dërheqje mas 5 vjetë për arsye këmë dashë me ndru karierën, këmë dashë me sfidu vetën me policia të jep një rahati e kjo rahati të nëjë nuk të lëndë fort me ngasmu vetën, kështu që këmë dashë me mbyllat kapitull për shak të studimeve këmë dashë dërheqjen. Këmë studiu i redek një 4 vjetë, ta është fund me bashkë me gjinë njëna në shkenca politike e profundu më veç. Shkencën politike, ka qenë i përvojt tepër e mirë, një korektiv shumë mirë, dhe tash si koordinator në KTT, në këthej të përstënde, dhe Rozabër e ka gjenezën të qëke gjeneratë. Harmonia, veç, une jale o meritën veç harmonijës në mjetë kolegëve, për me dash me bëtë diqka bashkë, se kur do me kriju bashkë diqka, do të se cili me lanë prej vetës, edhe kur dje prej vetës, do të me lanë kesë diqka, edhe e merë një kauz, e bën një ekip, një qëllim, edhe e shtu një përpora një qashtje, që kjo ka qenë edhe arsyeja pse jemi bo bashkë edhe sot na jemi edhe qëtë ku jemi. Njëjta besoj blenë edhe për juve, ju e keni një dëshirë me ndru gjendjen klinë, e keni një dëshirë me marë pjesë në shoqëri edhe ju ka bo bashkë sot këtu bashkë me jemi. Aktivizmi shoqëror është dukuria, aktivizimi shoqëror është procesi, aja që njëri e bën duke qenë aktivist, duke u marë me aktivizëm, ti aktivizohesh edhe merresh me probleme shoqërore, ka qenë një super temë, mendoj unë, një super temë, sepse ne jemi duke bo realisht shoqëri civile, pjesë e shoqëri civile, por pse jo mos me definu sakt konkretisht kuptimet e saj. Une, kum dosht me e zbërthy te për thjesht këtë proces, këtë fenomen, edhe Me ide ma të thjesht nuk ka sësa me dëshmu që vetë kuvendi të rrimit Kosovës është shoqëri civile, është aktivizim shoqëror. Pra ju jeni mbledh, ju ka përbashku një interes, dëni me ndryshu gjendje në klinë për të mirë, jeni vazhdimisht takoni, keni ato proces verbale që i mani, që kjo është aktivizim shoqëror. Ju dëni me ndryshu shoqërinë dhe kjo ju ka përbashku, për me shty qështë e sektu me përpara, unë e kom po edhe ma herët aktivitetin e ju edhe më kalon brejsa shumë. Gjona simbolike, po që nështë edhe për juve janë pak, po për ata që marim pjesë janë shumë. Është një dishka shumë e bukur kur dikush kërërzot me një qmim për një poezit vetën që ka kriju edhe është i ri e rejaj. Qëto e inspirojnë për matutje, gjona që me kohën e rrisin njerin edhe jeni të e bëni punë shumë të mirë edhe ju përgëzaj. Njëtën kohët, njëtën mendësi, ose njëtën qëllime kemi pasë edhe ne kërë e kemi kriju organizatën tonë këthejo të këstande. Pra, se cila shëgjëri civile krijume, qoftë në formë të OJQ-ve, qoftë në formë të instituteve kërkimore, që me kohë njëri, i mësën edhe qa janë edhe qyshbohën, duke u rritë edhe vetë profesionalisht, qoftë fondacionet,
bamirëse, aktivitetet e ndryshme jo formale, takimet, mbledhjet e ndryshme për me pastru një ambient, gjithë çka e përbën gjithë aktivizimin shoqëror, me që janë aktiv për me marrë me problemet e huja, që nuk janë tuat realisht. Qëtë ju keni mujtë shumë letë mos përkohon pjesë që ti takimi. Keni mujtë, keni lonë kesh bile, nashtë e keni pasaj plan me shku dikun, keni thonë njo se duna me marrë pjesë, me një takim, që kjo është qëtë zilile, dush me lonë kesh vetën, për me mundu me bo diçka mirë për të tjerë, e sa ma shumë që t'jemi në këtë lojë bashkë, kena mi po dhe rezultatet më të mira bashkë, sa ma shumë që hekmi dorë prej preokupimeve dhe qëqërisë dhe më morë me to, ne do, e këshymi interesin tonë i bjerë, sa ma pak do t'jemi aktive dhe do t'mirëmi me këse fenomene, e që ma vonë do t'na kushtoj se në qofë se rrimë se cili duke i këshyri ato punë tona që na preokupojnë që i kemi gjithë probleme tona, atëherë kam u bë probleme madhe për secilin, se qëllimi i shoqërisë civile është me përmirësu jetën, me rrit nivelin, me rrit emancipimin, e respektimin e drejtave, edhe ti ke marrë prej heqje tyneve që nuk kanë reaguar sepse nuk i ke pasur si punë tuat. Më morë me aktivizëm shoqëror, unë besoj që nuk është prirje çdo kujt. Unë besoj që janë disa individ që e ndjenë si detyrë, është një i karakterizon një veti që me i marrë problemet qëqërore, edhe me dojnë balë, edhe me ndihën mirë të bo mirë për tjerë. Edhe unë besoj që ke i bom bashkë krejtë ata që mirën me këtë dukuri. Për me vazhdu tutje, e ku shprej një slide ku përvrejnë disa dur, ku të regojnë që ka lëdhej personat ndryshme, ka lëdhej probleme ndryshme, ka lëdhej sfidat ndryshme, qëqëria është të përbome për grupeve nga ndryshme, ndasive të ndryshme, se cili grupe njekat interesin e vetë, qysh me që përpora një kaus, qysh me përmirësu drejtët e grupit që i përfaqësën. Për shembull, edhe brenda klinës, nëse e shohim, ka ojë që ka organizime, ka klube, shkolla, ka fëmi, ka tri treja që e shohim vetën në sferat ndryshme. Edhe qëtu e përbëjnë shëqëri. Pra, shëqëria është një mikrokozmos, një gjithësi e vogël, ku se cili grup arrin me shty interesat të vini për para. Komunitetet e ndryshme, qoftë fetare, qoftë... Po, mi gjenë, lirisht mundi me ngridorën dhe mundi me ndërgjë shkirë. Jo, jo res, se të ndërprejo avis të ashtë lidhë nga shkurt pak, për besej që dhe ishtë ashtë shumë mirë të shku. Unë e se përket më pajtu me eri, si në kështë me natyrë se kom hesh, gjithi nga kundështu në gjithë shka që gjithi, për se përket që ty në sajnë dhe më së i qeve organizohet dhe ndryshme, gjithi këmë duhet që e këna posë një farmenimi njajtë. Unë mene që tash kje të puna shështin civile politika dhe politik bomja, politik bërja, e kanë një dalim shumë ma, për shkak që Nas si shoqëni civile, si organizatë grupin interesi, i përmeni e risi shumë dhe shvërin pak, që kanë atakën ne dhe me bonsh me ndiku në qatë politikë bërje, me ndiku që të vendime që i merë pushtetin, thujtë dhe qeveria, për me bondi, që ka qukta e politikë ambientaliste, politike financave, e të tjerë. Për tashtë, kjo shumë dhe shmëria, që risi kjo i bënd që ti mënësh me ndiku diska, në ambient. Na, për shembull, e kemi posë si lë ideje që në klinë ka mungesë të gjelbrimit në park, edhe përdojna që me mbjellë disa lule në mënyrë që me konë si ven, me konë atraksi animal për njerëzit e kështë më rallë. Dikush tjetë për organizatës, për shembull, së për e cekin ajo, merët me probleme trenjësh, trajnime, sesione informuese, leksione e të tjera. Edhe diçka që adishtë të me thonë, sa i përket kuvendit, përmeni Risis që tha është një komunitet brendë që cilë funksionu instruktora, precis verbali, kështë më rallë. Unë mënej që qaj komunitet mbohët dhe vazhden punën për shkak që ko debatën mrena si di komuniteti. Në momentin që nuk ekziston kritika, ose me thonë ma shkurt ashtu kundërvënja ndërmjet antarëve atëherë shumët dhe diga ose edhe organizata. Në mënyrë që me lullëzohu, po e thëmë këto përshkak që na kena, kësi këvend, na
ndeshëm edhe për propozimin e ideja, që të shumë që ko ideja, se që ka me bon, me që ka më mirë, që ka me bon që t'jau, javën tjetër. E që kjo përmenej që ndikën ato debatet e ngrata në mënyrë që me bon një projekt, ose një mini projekt, ose një takim virtual, që ka të quftaj që me pos atë suksesin e vetë. Për mund dërlije dhe veç me vazhdu me gjenë, që të që e thonë, pro shumë mirë, ambienti, gjdo problem që e ka qyteti Klinës, apo shëqëria Kosovës, se cili qytet, edhe që trajtohen për juve aty, gjithmonë dhe diqka e mirë. E jep dikush një ide, une muna mos më bajtu me gjenin me një tem, po pi përplohës e videve dhe një ideale ma e mirë, që kjo është edhe e gjithë esenca shëqërisë civile. Për mund të lidh pastaj me këtë që po u themi, në slajdin e radhës e kemi temën titullin pse shfaqin problemet shoqëri. Mosdia jo në kuptimin e mos informatave të lexuam, po mosdia në kuptimin e mos emancipimit të mjaftueshëm që me pa pronën publike sikur tonë. Që kjo është një preokupim shumë i madh që e karakterizon atë poezon temën e ambientit. Njerëz kanë holle. Edhe unë mu shpesh shumë bimë sy edhe që mbjen tepër në sy është këto shpuzat e cigaret që i hedhin në tokë. E shop prindin, të ka përqyë rrugën me fëmijët vetë edhe është të e pi cigaret, i ka halat e veta në kokë, e hedhë cigaret në tokë pa vetëdishëm, se i ka preokupime tjera, a i fëmijë e shef babën e vetë. Edhe jo veç a i fëmijë, fëmija tjerë që shojnë, na, kërë nga konë fëmijë, kemi pa tantë. Edhe kjo bëhet si loj norme, pra pi mos dijes të problemet që i të e bë, e bëni problemat madha dhe i të e qu që saj udhe, ato që e dëndi mas shumëti. Pra, bëhet normë, bëhet normale edhe nuk është e qëdeshme hisi fenomen, pasaj nuk mundu mu luftu një dukurin nëse konsiderohet që është normale. Një dukurin luftohet veç kur vrejet si diçka që është abnormale, klientelizmi, pra punësimi me të njofshëm, kur krejt e bojnë, edhe kur të rritësh me një mjellis ku krejt e përse atë bojnë, ti nuk i luftën asë njerë. Në ashtë e thu, në gjithë të takim, bile është një veti që nga karakterizon neve si shqiptarë, që ku dhe ku t'jemi, ne dim që flasmi, flasim shumë mirë, dim që ambientin zbëmë ndot, që aty kur delë me në rren e kresh në ato shpirit që i ki. Pra është, e njerët që dojnë ndryshimin, po e zonë psikurio që i një mbjerë këtu, ose se cilë që dënë me kontribu shëqni, e kanë prirjen me mos mira rrugës që i bindë krejt. Edhe qoftë ajo e gabuar, po që është e pranushme, mundur me ndryshua. Dhe normal që gjithmon kërkohet shumë a shumë të sforcim, mi dojtë kundra trendeve, përshamonesi, organizatë dhe qeveritare, kërë kemi marrë ka uzën e migrimit për ta shënju, luftu, rritë, vedijen dhe isaj, e kemi di që është një dukuri shumë e fështirë, shumë e fështirë, është diçka që e prek se cilin, është diçka që njëri prej zore del edhe sa dusht i thua ti jo ma vlo, mos shko se e ki qështu keqe, është qështu, qështu, edhe burgi me di që e pret, edhe të në dzezët me di që e pret, a e ka do menen, atë nuk e nore asgjo. Pra është një dukri shumë e fështirë, mirë po, ajo që pëse është e fështirë, nuk dhe të që është dush mu marrë me to, kjo është luft e përdyqme, sa ma shumë të rritën këta që janë kundër migrimit, asë ma tepër do pësohet migrimi si fenomen, ose ambienti, ose qëfar dëlloj teme që trajton, ndodhë njëta gjo në se cilën fush. Refuzimi për pjesëmarrje aktive. Unë jemi sigur që juve, ju ka ndodhë me eftu nëjë shok ose shoqe më bo pjesë e kësa e organizatë, dhe ju ka thonë, jo, bese nuk jam mëne për këtu punë, ose jo, bese nuk kom tira angazhime, si jam mëne për ti, kjo e ka një arsye, njerëst, paka shumë e ka një faratije në zonën ku ja. Pse me ndryshu? Edhe ata që janë të ndryshëm për tjeve, në këtë rast tjo, nëse këshim mujtë me ju portretizu një foto, doko sigur kjo foto ja këto, me këto figurat, ku vrejen që të tjeret janë gogja të ngrysër, gogja mas problemeve tyre, edhe është një figure protokoll që i ndryshon dhe ndryshon për tyre, është ma i lumëtër, sepse ka angazhim, ka ne jemi qenë shëqërore, aktivitetet, sa do të vogla që janë, ato të bojnë me u solidarizu, me u një mirë, me pasat lumëturin e përdeqme, me pasat syje pëse me u zhjune e sërmëngjes, edhe ki një angazhem, është një detyr, nështë e ju e bëne këto kejtë në nësuasa vëndetare, pa asë një përfitim financiar, po është një plëtsim shpirtëror që ata tjerë që i këni iftu ju e që s'kanë ardhë nuk e audin, pa u konë prezent, që
vetë fakti që jeni, pra, kjo është ajo kutia, ajo zona rahatijës që e përmenda, ku nuk da me dalë prej me problemet tjena më marë, fakti që jeni mbledhur këtu, edhe ju mundi me thonë që nuk kemi shumë 30-40 veta, nuk ju bën pak, jeni sa dush. E di që qëllimi është me u rrit pale ma shumë, dhe sa ma shumë të rritini si organizat, asma te për e keni edhe fuqinë edhe ndikimin. Që që tash nëse se cili për juve, jep zërë maksimum, edhe qëtë vetën, e qëtë interesin e kuvendet të rive të klinës për para interesit vetë, e rritë angazhimin edhe organizata ju për pyta, që kjo është të limi këti i shëqit civile. E që ka nevojtët për qenë aktivist? Asë nuk ka nevoj me pasë diplomë, asë nuk ka nevoj me qenë doktor shkence, asë nuk ka nevoj me qenë informum, mund është me qenë qëfar dalloj moshe aktivist i shëqit civile. Dhe shte dy fenomene ose dy dëgurime nevojtën, nevojtët fokusi edhe nevojtët qëndrushmëria. Edhe unë di që të dy koncepte i gjeni një vazhdimisht. Ku dhe e njëni? Po, e dëgjumja edhe e kuptumja kanë dalën. Kur të kuptesh për një me qëka është fokusi edhe qëka është me njëk një rrugë dhe në fund pa unohet, dhe sa ta më rrish suksesin, atër kemi konkretizu një tonë dhe realisht. Edhe shtirë është, është tepër e fështirë. Gjdo punë e mirë është e fështirë. Edhe gjdo punë e mirë më rrjet me tepër sida, tepër, po, nëse se u fokusë, edhe nëse nuk dërzosh, dhe se ta më rrish, atërë ja delë dhe i fundë. Një foto e kemë këtu Uta Ibrahimin, e cila është i shambull qysh me atë aktivizmin e saj shoqërorë, se dhe kjo e bëm për përmbushet vetën, i vizitonë këtu vendet malore turistike, pra është në Mont Everest, ku e ka mërini sukses veç me sfida. Pra që kësh arsyja edhe juve që ju kësh bo me mos me hek dorë asnjëherë, sepse e di që në proces ka me dalë dikush me thonë që mos u merr me atë punë se nuk je tu fitu kur gjë, hajde ka se është ma mirë që tu bëne ato që ju e dëshironi edhe që ju keni fokus, e po që mi gjeni dupi në ashtu kanali interneti. Po jo, u kyqa, e rrisë se po kom probleme me internet. Po, pa me këtë. Edhe një diçka që e kumëtësu prej përvojës se unë, ose e kumëtëm policinën e kumëpunu edhe punë tjera, edhe kumëpunu administratë, kumëpunu si këshëldarë ligjore, edhe kumëpunu me një OJQ, ka qenë Green Art Center, ku në patra me shku me i identifiku në kamenit disa deponi ilegale, ku janë, që më pastaj komuna me i largu ato, edhe qëra komunë më rrinë me i largu deponit ilegale të meturinave, aja fitej kënë grant prej Gizit Gjerman. Ta shmun karo me ata zërtate komunës me punu vazhdimisht. Dhe thejke, apë e shëtë e këtë qënë deponi. Ta shë pe pastrojnë, po largomi, hajde mas dy dite, nëse nuk e shëtë gjendën e njëjtë, qa dushki. Pse, se që kjo është kur ti merësh me pasojnë, po jo me burimin që e ka shkaktu atë problem. Kjo është një aktivitet shumë i thjeshtë. Individ, na jenë Ahmeta, jenë se zga bëj, e po është më mra në syfë djeja për dje, që është në një lagjë ti që kjo pomje, edhe pomja pas që e ka ndërmarë kjo një aksion. Edhe është një shembull shumë i mirë që e po është pretë shumë mirë dhe në rritë sociale, është një veqitje për e mirë, kjo jetë mesaj se që është ndryshimi i një gjendje në qytetin e Prishtinës, kjo lagjë në bastën e Banesav, është Dardani, nësë të skapaj. Është gjuna ata fëmi, me ka përqyjë në atë ambient edhe me po këtë gjendje. Edhe nuk është kjo njëra e vetë me përmezit, sepse apet ndodhë për sëritët edhe me imi do të gjithë ditë me dorë me kancija dhe me hekë edhe ka energji, unë do të me fillu qysh në start me i gjithë problemi, do të me fillu si shëgjëri njërë institucionale në nëndëpar, në përshkolla, në mësust, me e bo vetë, jo me e thonë, po me dorë, me morë, me eve në kanë bo këtu aktivitete, po ma shumë kanë qenë formë. Dita e ambientit këna dorë këna pasur shkollën, dhe të më bënë sosa ditore. Këtë e ka kulturë Japonia, e pasrojnë ambientin, e pasrojnë klasën vazhdimisht, qëtë dit e bojnë, i marim të furshët të thëmbe me veti, masë të hojnë orshim, qëtë dit bëhë shprejhije dhe shprejhije janë ato që bëhë me automatizm, të që truni funksionën për mrekulli. Kur te kryni dit, qëtë dit, për dit,
me bo mos me kryin, e din që nuk është mirë diçka, që është mësu, ajo, u shkriu e linja, veprem edhe mendim. Kështu që, qëto duhet pa tjetër me i program, me i, këto kauza duhet mi marë vazhdimisht, se cila organizat pa marë parasysh fushën, ti më është më marë me migrim, po kjo ndikon direkt në mirëqenjen e njerëzve. Nëse shojmë një ambient që është e tillë dhe të sa dush të njerëzve edhe një Kosovë kur është edhe thumë me mbeturina dhe edhe ata që jënë këto ikin e lema, ata që janë jashtë më këthy, që ata janë mësu, unë kam qenë 8 ditë në për Evropë dhe që ata janë synin qërë është pasërdhia, është rendi, unë e vabe që as plionë betura nuk kishin, është diçka që ata njerëzve, si kur na, pse ata e kanë enda nuk e kemë, është qështë e besë njështë formimi, kulture, tu po, tu bo. Na shkoj ma shumë me stilin me thonë, po jo me stilin me bo. Aja pas ta jetë veç në lepër. Tjetra gjo që kësha dasht me potencu, janë aktivitetet që e rrisin individin. Edhe mund përqej shumë, e pash në faqin e ju në Instagram, ku i pash disa aktivitetet shumë të mira, te për e bukur, e pash një djallë me gitarke, atje, qëtu nëse zga bëj, po edhe është një harmonia e grupit, është gjonat vogla që ju bojmë një mirë edhe i manin men, qoftë kujtim në fata ose kujtim edhe në vetë, janë aktivitetet ju rrisin edhe juve, në rrisin edhe neve, në bojmë, nëse diçka e keni bojt dje pak ma jo mirë, nëse e bojmë shumë ma mirë, nëse diçka kemi me gjenën kena bojt edhe kësi në organizime bashkë, edhe kësi kena halu shumë mirë me neja festivet vogla dhe e kemi ditë sakt që duhet në nejën e rrodhës nëse kemi bërë diçka që ne e kena planifiku keq në të kalupën. Unë i pash në faqin e ju disa, për shembull një ligjërim e patët me një profesoresh, e pash një aktivitetin e poezive që shë përmenda më herët, pash e keni një strukturë shumë mirë, për zërë, allo një malakmi, njërën që shi organizoni mledhjet, sa serios zini, edhe kjo është një karakteristikë shumë mirë për një moshë t'juhën. Ma thë dhe mësim do në zemër dhe mu që forma është shumë e nëndësishme për të mësh me bërë shumë fund mira në qofë se nuk e ki përmbajtën, dokën, funksionimin si një organizat, atëherë edhe mund këjtë puna e mirëfeld dhe nuk o kuptima me një farëforme humbë energjia. Nuk më rrjet efekti pëllot qysh synohet me atë aktivitet. Edhe mund kalon shumë për shtypje që me juve diçka ju duhet, juve veç ju duhet një me kanalizuat energjinë dhe me anisë konkretisht me erë dhe mi gjeni? Po vazhdo e resë, po kam përpër. Jo, lirë është kështë se vazhdo e prapune, po lirë është kështë pasi... Apo dhe gjonat. Po, falëshirë. Po, jo, në qa kështë të thonë të pjesa, po, të që kjo pjesë, të që thaj aktivitet dhe rrisë në individin, unë ka shtë ndërlidhë me atë aspektin që nëse strit financiarisht, po menej, ma bukfarisht nëse s'ke pare, atër dhije që ko më dhonë përvuj, ko më të angrit kapacitetin qoftë intelektual, akademik e tje, ki me pos një përvuj shumë mirë, qoftë edhe me dokumenta, qoftë edhe me njerës tjerë, të më thonë ki me po vetë me një vetë tjetës e sa që e konë djetë të nejtë, për shambë. Kjo përbjen që pjesëmon reaktive që më thonë jashtë një individit dhe atë interesin se që ka më bo matej. Shëzija civile është vulletarizm, punë vulletare. Mirë po, nëse materializohet me tyrë financiare, në kuptojnë që me shëzija civile mund të më marë kushdo. Edhe nëse jetë të punu qëfar do dhe pune, ti më është më marë me projekte shëzija civile. Po nëse kishin arrit me e konkretizu me përkroje financiare, me projekte konkrete edhe me marë grant, me marë përkroje financiare për me kry punë të mira, ju sa humë një energji në atë punën e parë, edhe me pas këto të natyres dytë, ju e materializoni atë pasionin e ju. Veç edhe që ta do një gjithë shysh me synu, edhe këto mundin me marë ide edhe për organizatër që janë me përvojë, ma që janë moti në këtë biznes. Jo, apë një ide shumë mira, unë e kesh me një konferencë të organizu me prej CED-ës, Anita Tahiri, ke organizatore, kem prej Macedonisë, prej Shqipërisë, në atë konferencë, edhe kem shumë informatat mira.
nështë ashkova me idejnë që vishë sa përform, po kalova shumë mirë edhe mësova gjona konkrete, qysh me mëri dejte për kryar financiare që e bën, po e qenë e juve me hi në mesin atyre që gravitojnë që të fush. Pra edhe që do të duhet me ka përsi gjithësysh edhe kjo bëhet veç me fokusin edhe mos me ju do punës mi e dejnë fund. Asë gjatë jetë nuk e nalë. Je kine këta elementit për me... Po... Rez Bernardina ka... Po Bernardina? Dorën për... Deshta me thonë që të njësë prej vetës, unë zakonisht kur du me marrë pjesë në një organizat, nuk njësi me shku për shambull që organizatat ja përfitime monetore pra pare. Po zakonisht njësi për me shku të atë organizatat se mrisin mund si individ. Për shambull, unë munde me pas një komunikim matë mirë me të tjere një krasim që e kam posë në kitë kohën që kam nejtë. Se shumë tri cilë ti kam taku edhe që kam folë rrëth organizatave, cilë të gjithë kanë synu me shku të ata të cilë atë japin përfitime, gjithë që është të diçka mirë për me përfitu edhe pare, po pse mos me shku në organizata edhe kur përfiton gjëra tjera, si për shembull dije, apo edhe aftësi të tjera të cilë në nevojitën gjatë gjithë jetës. Pajtona plëtsisht edhe Bernardin është te për me rëndësi që këtë që e thati. Normal që interesi material nuk mundja me dojnë me thonë ndryshe, ajo në interesën gjithve, ajo pjesa financiare në interesën gjithve. Mirë po, të këta individ që e kanë primar në atë aspekt, në momentin që nuk kanë përfitim financiar, largohen. Pra nuk e kanë motivin për me e përmirësu gjendën në shoqëri, pa e kanë motivin për me përfitu pakan shumë, nuk po të mi bo të këqi. Po, qëllimi është më jo i shejtë ose më largë të bërit shoqëri civile ose të bërit punë vullnetare. Kur të mërin punën vullnetare, angazhimin vullnetar, me konkretizu me përkrojet financiare, ajo është mrekullia vetë, kështu që jena në një vijë njëjtë të mendimit. Ndërgjërisht edhe tjertë, kushdo që keni me shprej mendime, mosu jeni të lirë barabartë me neve, jemi të barabartë këtë, nuk është edhe një rikollëzova së është kjo mësu diçka, kjo është ma shumë veç me kompletizu konceptin e aktivizmit shëqëlorë. Kur jemi të pengesat edhe të suksesi, është një prej slojdeve ma me qefë që të bona, sepse jemi sigur që shumë ka ndodhë edhe mua, që shumë ka ndodhë gjithë së cilit që ka me dollë dikush qoftë prej familjes që ja do të mirën shumë, po qoftë edhe prej individve tjerë që mund me pas një rezervë dhe i aftësive t'jube, mi dhe thonë, nuk kime mujtë mja dollë. Mos si hinë asaj u dhe se s'ka hajër prej asaj u dhe. Shka në gjithë karierë se a peshe djallin ose vajtën e filanit qysh. Ata mund shpesh me bo, me menu që këve bojnë për të mirën e juve, po ju prekin tel, ju lëndojnë ju. Kur mos e krasoni punën e ju me punën e tjetit? Edhe në motër të pash, edhe të pash kushere, shoqe. Kur suksesit e ti janë suksesit e ti, janë saj e uronë e përgëzonë, kur nuk e din mbështetjen financiare, përkrajen, edukimin, aftësit që i kaj, pra ti e ki gjithmonë konkurencën me vetë vetën. Që që ka ndje? Me mësu diçka dhe përmirësu vetën që me mujtë me e bo milion gjurë, me pas sukses, edhe kena me pas pengesa tjerë zakonshme vazhdimisht, do me qëllim, do pa qëllim, po ideja është qysh me e mëmunu, jo me shelë veshtë, këndoj tyre, mi marë si kritikat mirëshjana, edhe me po qysh me përmisu vetën. Pasaj ju keni projekte për shumë të shumë ta, edhe nëse ja shprejnë i mendimin dikujt, mund me cilaj bajatim jalë shumë, me thonë, ja, dhe nuk bërë kjo, vetë një tjerë, vetë një tjerë, pëtë një shumë. Edhe nëse keni bërë diçka një konkretisht një plan, pëtë një tjerë, që me ndani pra planë? Nëse me ndani që të ta bërë rafsh, atëre pëtë, thuj e ka bërë dikush tjetër, po ma libi menim, që po menim për këtë video, ose për këtë projekt, ose edhe njerës mund me do një ide, edhe të kritiku. Edhe ti e matë në fund, e mërin maksimumin e punës që e bënë, edhe e publikonat, ne kemi bërë video me organizatën tonë, video me një telefon, me një gjerim tjesht, me një tekst, e kina editu, nështë ta nuk ka pas shumë profesionalizm, do për ne kina bërë tonën. Ka mu dikush me thonë që unë e kësha bëndryshe, me po me ndëgju gjithë, jetë pa u kry projekt dhe po. E kemi ndëgju kritikat, kemi bo maksimumin, e kena postu. Kena bo dytën, e kena bo tretën, katërtën. Ta është kena arme një nivel ku
i zorit, do shme hi në YouTube edhe me mësu ato tutorialat që qysh me editu videot më profesionale, dhe tash jemi të e zëtnu Adobe Premiere Pro-n, që asë nuk, nuk kena dëgju për të mëhet. Jemi të i bodo video, e kena blini mikrofon, kena rrit, pëse ki ullëzime dhe ki video, cakta qysh me rrit një video më dok më mirë, qysh me bo njerës që më të dëgju video, ose më të pëlqy, ose nashtë asë nuk reagon, heç po aje ka po me sy dhe vazhdo të tuti, pra qysh me e kriju një pasyr të punës tënde, që nesër edhe kur të aplikoni për grant të këto organizatat që financojnë, ose këto fonde që financojnë, ju dili projekt interesant dhe serios. Askush nuk e pare falë, as printon, ata në kanë im të dyre, e linje dhe përgjësie, po falë nuk t'jopin. Në momente që e shojnë që të njësja punon, edhe këto njëtë funksionon edhe shëgjia civile, ti nuk mund të marrni një përfitim vetëm pse e ke emrin Kuvendit të Rinjve të Kosovës ose pse e ke një mision, më thonë njerëz se kthen në tokën tuaj. Na aplikum në Ministrinë e Diasporës projekti që enkas për natyrën e fushës që e kemi si organizat nuk u pranua. Ne nuk i bëjmë fajtor Ministrinë e Punëve të Jashtme të Diasporës. Ne i bëjmë fajtor veten që ne kemi vëri me kohën sa duhet atraktiv për me e marrni projekt till, do të punu më shumë, do të punu më shumë. Tash e kemi marrë një përkraje të vogël, shumë e mirë sa ardhëm për një projekt që kena me realizu, që është një motiv ekstra. Edhe ne kemi me bërë që mos pa mundër me bërë sa më të mirë të mundshme, me mësu, me marrë përvoj që projektet e radhës edhe murrit na, edhe murrit projektet, edhe me përfitur shoqënia më shumë prej neve. Këtër që kjo pasyra, e që në fond, konkretizohet me sukses. Fokusi, rruga mos mjëllë që dhe në fond, mërin suksesin në gjithdo lëmi, jo veç këtë aspekt, edhe në karriera t'juve të profesionale, private, qëfar dhe fushë, ju ke pik një synimit, e din, jetë e po vetën ku ki mu konë, një ke dhe një fund, kër e ki synimit moni sa manalt, normal, do t'me ditë halën vetën në rëndë parë, po sa manalt moni synimit, sepse kër ti ke synimit sa manalt, ti ke me po që mos me mërdia synim edhe nështë ta nuk e mëri një gjatë lartë, ku kemi mëri pak mërë to. Edhe që këta bënd ty me angresht të push the limits, me i shty ato limitet e tua, edhe me mëri gjana me batë mrekullushme që nështë ta para 5 vjetët ti kishë thonë që nuk kjo mëre kjo, nuk kishë akon kur kjo, nuk i besan vetës në ato që i kemi mëri. Unë e bota që të prezentim përka shumë, ju falemderoj shumë për presmore dhe për vëmendjen, edhe jam i mirë se ardhur me bo pytje që fare dëshme. Desh për këtë prezentim, desh për fushën e shoqërisë civile, për karrierën e policies, për ligjet, për çfarë që keni diçka, jam i mirë sa ardhur me dëgju ose në koment që e plotësoni prezantimin. Jo, unë pyetje s'kam se pak a shumë më ke kjo ardhë, ajo që ka the, dhe nuk le nështë anaj mangësi që na me bon pyqis se paka shumë i takojmë një të shlimin, ashtë jemi pjesmarë, sabantarë një organizatë edhe paka shumë e jemi punë në njëjtë. Unë përshpresej rrisë që kjo mësë me konë asë takimi i parë, asë i fundit që kemi me posë në asë i kovend dhe ti si, ju si këtë të, po mendej që kemi shfrytzuar dhe kemi marrë një ri të atë qoftë pej karierës tonë me maherë profesionale që ke posë për edhe tash që ja ke fillu me organizatën këtë të. Unë të falenderoj shumë, Shqipja ka bon... Po, Shqipe. Ok, vazhde. Edhe më dhe një ide mi gjenë, tash një ndërlidhë në ide së tonde, po Shqipe, ne kemi, kër e kemi formu organizatën, është dashur më spaku të reveta për me formu. Po kemi dosh me rrit pak nivellin atyre që janë themeltarë, po nuk kemi, edhe pse kemi nënshkru atë aktin, kemi qenë nën veta, në fakt kanë qenë të gjithë departamenti i tumë dhe përfshime dhe kanë marrë pjesë në projektet tonë dhe do të marrë pjesë. Pra realisht ne kemi dorë edhe për te departamentin shkencave politike, kemi pasë edhe për arkeologjisë migjene dhe kemi pasë edhe tjerë që s'kanë qenë parë në filozofik. Pra, jemi mundu me i përfshi sa ma shumë që identifikohen me këtë projekt edhe kemi përsektu si antarësien vulletare që ndoshta nuk është hiç pjesë e OJQ-s, po
mund me qenë aktivisht në rrjetet sociale, në hapur kron rrjetet sociale, edhe ai është konsideruar si antar i organizatës tonë. Për mjë në lidhë, mi gjenit, apo është një këtë formë bashkunimit me disë dy organizatave. Kjo është forma më e pëlqyme prej fondeve që japin, sidomos ndërkombëtare, se që kjo është shoqëri civile konkrete. Për shembull, në këshillë që mora ke, nëse ju arrini me punu linja bashkëpunimi, memorandum me bashkëpunimi me organizata të Maqedonisë Veriore, të Verit, ose të Shqipërisë, të Maledzi, ato janë projekt që përfitojnë, përkrojnë mas miri, me një konferencë, me një takim, me një prezentim, dy organizatat të rritë fëtume, i përnë përkrojnët modha, sepse që kjo është, i ka përsi barjerat, ishe përvoja ndryshme, janë gjona që ishtë njëra me mirë dhe mundshme për me fitu përkroje. Pra bashkëpunimi është i mirë se ordër, edhe unë juftë juve me vazhdu bashkëpunime edhe me tjera organizata, edhe me neve më nuk diskutohet, ne do t'jemi bashkë. Që kjo është mundu me kryu një rjetë që me komuniku lërshëm, sot interneti e mundësën mrekullinë, në një ligjëratë me profin Bekim Balici, që është një përveç profesorë, një politolog shumë i zoti, që 97% e teritorit Kosovës është mbulu me internet, që është një statistikë e jashtëzakonshme. 97% për internet i vjen që ky popull ka vetdije për rëndësinë e internetit. Qysh me mri këtë internet me përdorë, jo vetëm për komunikim, edhe për me pa për rekreacion, me përdorë edhe për mësim, për me zotu dije, për me kap, për me përgatit për tek punës, për me marrë informata, për me qenë individi i informuar në përpikmëri, edhe sa më shumë që të ishim informuar, më pak je i manipuluar. Që kjo është e vetëmja rrugë. Unë me kom të interesant që a me shtu, nëse ka diçka në kush në pytje, shlirë gjenu të. Shqipja ka pytë se pëmdo këtë në kepove, e resë ka thonë që qëfar plonë në shki, Matej, që zërët janë aktivitetet që pëmëndën me i bon. Po, Shqipja, më falë, se o jemë tu kamera e kom të dërkunë dhe këtu e kom prezentimin. Ne kemi ide plotë, që kemi përmend në një kampanjën fuqia e komunitetit individ të informuar, e kemi marrë si detyrë që çdo dije që i kemi marrë në departamentin e shkencave politike, mi i transmetu për publikun, për audiencën, për ata që janë të interesuar me marrë informata prej. Edhe do t'i trajtojmë, kemi temat nga më të ndryshme, çka është populizmi, çka janë partitë politike, çka është sistemi politik, çka është sistemi zgjedhor, pse duhet votohet, pse duhet mos votohet, pse qysh e ndron një ndezë, qysh e ndron një ojëqo, ka që shumë tema kjo e dëmi, sa që po gradualisht edhe që ti e ki kostën oportunet të kohës, me kohë i kemi fund. Po, që është udha e jonë, tjetëre projekt është i radhës që pra që përmenda Heras Plusi në ka kemi me në shu kontratën për me bani u lëmëtim, qysh përndërlidhët tema diplomimi, pra fusha studime me punësimin. Pra përmunden juristët me u punësu në punë juristësh, ata që e krynë juridikun, apo mund ata që e krynë filozofikun me punësu punë që ata i ka ndasht. Sepse që është kuptimi me shku, me studiu juridikë edhe në fund me bani punë këtë ndryshe për asaj call center gjermanisht. Nësë është që kjo rezultati, atër ti dhe me një konkludim që mos shkani juridikë, shkani krye kursin gjermanisht dhe shkani punoni edhe me një rrugë ma në call center që e mirë një rrugë shumë atë mirë të sa me u 4 vjetë aty edhe në fund prap me bati të njërë. Se 4 vjetë e në kuptonë përvoj pune, ti e ke fillu 4 vjetë ke studiu juridik, e ke mësu gjermanishtin, e punësu call center, ato 4 vjetë e ke humbë. Nëse kështë punu 4 vjetë me gjermanishtin, e shekon një profesionist i fushës. Që kërë është logika? Që të janë pika tona, edhe besoj që kena më taku prap me juve, për me ishtë qëllu tjera të projekte. Po, shtiri. Këshilla. Vesh një këshillë. Vesh një. Nga në vetën. Mund, prind, ja dojmë asë shumë të mirë në këtë botë. Edhe prind, mund e mi adhon e sugjerim për aspektit tyre. Mi thonë, mos shkër që krejtë që kemë se nuk është rruga mirë. Po, ata e bojnë atë sa dinë edhe mund mos me njoftë fushën ku ti e ki synimin. Edhe dush me mundu me arsitu sa ma mirë, po pra, më bërë në vetë, sepse vjen një moment ku, sigurone, mas 4 vjetë juridik e shkëput edhe e shetë që fusha jote është shkenca politike, nuk është kërvojnë, po
me mujtë mi marë vendimit e duna në fillim është shumë mirë. Nëse ke gabu me një vendim që ti e ke marë vetë, që e ke ndjerë dhe e ke pas pasion, prapë është ngushëllimi më i mirë për ty, se vetë e ke bërë, e ke lanë, dhe ke vazhdu me një sri tjetër, po ndryshë është kur ti e dëgjon dikën edhe e shë që rreziku është shumë më i madh mos ku përputh me ata që do me bëti njët, do në babëjët më bëti doktor, doktoresh, ose mësuse, ti e ndëgjon edhe vjen e moment kur e shë që nuk të flenë ty në shpirë, është krem për ty, në të parë. Me mujt, me mri, me bë pasionin, me bë profesion, është e mrekullueshme. Qëllë është lumëtëria e vërtetë. Që kjo është këshilla jam për krejt juve, edhe... A kone e kështë... A, po... Respekt për juve. Më gjithë së kështë. Po, e resë unë të falim dhe rej për prezencën tonë, për gati shmërin që e ka posë. I falenderoj edhe këtë pjesë marë që këtë antarës që kanë qenë se në këtë takim, po besej, po shpresej që keni kalu mirë, mund për qejë shumë takimi, besa si pas në ti që e rrisë që është ka që ka që prezentohë si mirë. Po, unë po shpresej, po besej që kena me posa apet kësi aktivitete, puna që tash i na pëshem, nuk i na në përshkulla, sa rrina, pëse mësë me i shfrizu si të aplikacionit që për me, për një me në ndihmojnë, se me rrisin për qef në ishën më taku fizikisht, po qysh me shku në Gjilan, në Fushkosu, ose kjo qysh me orën vinë, pak problem. Kështë që kërësërë është që kena kalu mirë, e rrisën përshëndes edhe herë, e shihemi njëhemi. Edhe një përshëndes kreve juve, dhe u po ofsh me vesh për të mirë shumë. E Shqipja ka thonë e rrisë të prejsin klin për naj aktivitet. Klin kom shumë veç, shumë kom veç, edhe kom shumë qef me orë klin, kështu që me shumë knasi, me shumë knasi. Okej, fajmë dhe, atër e shumë nga skejtëve, ditën e mire.